Më pyesin këto ditët e fundit më kanë pyet shumë ku thotë s'po folin fëmija. Edhe çka me bë me shku te mullini. Edhe me prek aty çakalla mullinit, pleqtë e din që janë çakalla mullinit. Me prek ata, aty edhe ku e dina çka me ja prek gojën fëmis, pi kthehet a të folurit. Edhe mu më shkruan hoxha është e vërtet? Ja. Kjo ta prish besimin. Kjo ta prish besimin. Mullini është për me mblu Grone, kallamaçe ato, se dikush thot mullini me blu mill. Me blu, blu gron kallamaçe dhe thekrat e tjera, gjërat e nuk është për me se më konë shkruan aty ordinanca e ku e di të folurit ose logopedia ça. Jo vllazni. Kjo ta kret namazin, çka ke bon? Kret namazin, nëse beson se që kjo ta shnosh fëmin që s'po fol, shkoj namazi poshtë. Që kjo takvallëk. Me di që sebepet veç me hallall mi marrë. Sebepet e haramit edhe të shirkut nuk ta shtoshin fëmin.